e burrit, mori burri im të thjeshta. Këto këtu shumë të thjeshta, i mori i mori 65. Këto, shohim tjerat. Pastaj mora dhe një palltake tani për Pashkë, sepse m'u deshi një palltake. Janë këto këtu, sa të bukur që janë! Super. Këto i mora unë 35. Super. Dhe ca gjëra tjera që i kam hapur sepse nuk më rrihet pa i parë. Super, me perlë. Mora dhe këtë varsën. Dhe kjo është me perlë. Bërën 14 dhe varsja bëri 12 euro. Këto ishin, shpresoj t'ju pëlqejnë. Bye!